Faleminderit. Të nderuar të pranishëm, dashamir të artit, përfaqësues të institucioneve, zonja dhe zotrin, mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhë në edicionin e 4 të festivalit mbar kombëtar të kantautorëve, Teen Fest Kosova. Teen Fest është festivali i vetëm në mbar trojës shqiptare për kantautor, i cili ju jep mundësin pjesmarësve të shprehin kreativitetin dhe aftësit interpretuese. Pas suksesit të jashtëzakonshëm që dëshmoi Teen Festin në 3 edicionet e kaluara, nën organizimin e drejtorit dhe ideatorit të këti festivali, zotrit Defrem Beluli, ne sot jemi mbledhur përsëri në Gjilan, për të ndjekur edicionin e radhës dhe për të shijuar këngë me shumë vlera të larta artistike, me tekste dhe melodi briljante që i kanë krijuar vetë pjesëmarrësit, ku e tëra do të jetë një performance live. Pra, ky festival sot nuk do të mund të organizohej pa iniciativën dhe vullnetin e madh të organizatorit dhe bashkëpunëtorëve të tij, si dhe përkrahjen e dhënë nga kryetari i komunës Alban Hyseni, si dhe nga Drejtoria për Kulturën dhe Sport me drejtar zotrin Kushtrem Zeqire, të cilin e falenderojmë shumë për kontributin e dhënë. Një falenderim i veçantë shkon për sponsorin medial Radio Televizionin e Kosovës, ku përmes kanalit zyrtar këtë event mund të ndjeki një audiencë edhe më e gjerë. Tani për ta shpallur të hapur edicionin e 4 të festivalit Teen Fest, ftoj para jush drejtorin general të festivalit, zotri Defrem Beluli, për një fjalë rasti. Të nderuar pranishëm zonja dhe zotri, mirë se keni ardhur sonte në edicionin e 4 të festivalit të kantautorëve të ri Teen Fest Kosova. Sonte jemi mbledhur të së bashku për të ndjekur këngët që na kanë sjellë të rit, krijimtarinë e tyre origjinale me tekste dhe melodi unike të cilat i kanë punuar vetë, dhe ato melodi pastaj janë përpunuar, janë sjell në versionin final që sonte ne do t'i ndjekim. Pra sonte do të marrin pjesë 19 pjesëmarrës të jashtëzakonshëm, me zëra briljant, me ide të jashtëzakonshme, me zhanre të ndryshme muzikore, ku shpresoj që do t'ju pëlqej pa mas. Pa dashur të zgjatem më shumë, unë do doja t'i ftoja bashkëpunëtorët e mi, orkestrën e Teen Festit, na bashkan gjitëm këtu në skenë, ftoj pra, si pas radhës, Reshatin në gitarë, Premtonin në bateri, Flaka në bek vokal bashkë me Gjelbrimin, gjithashtu edhe Argjirin në saksafon dhe Fisnikin në trumpet. Faleminderit shumë. Faleminderit i nderuar drejtor. Në këtë skenë sot do të paraqitën 11 pjesëmarrës, ku shumica prej tyre ndjekin edhe shkollimin profesional muzikor në shkollën e mesme të muzikës në Gjilan, ku vlen të përmendet se kjo shkollë çdo herë më shumë dëshmon aftësimin e gjeneratave të reja në artin e muzikës. Sonte të gjithë pjesëmarrësit me zërat i jashtëzakonshëm do të performojnë live këngët e tyre që veti kanë krijuar. Përderisa duhet ta theksojmë se ky edicion do të jetë me karakter garues, ku në fund do të përzgjidhen fituesit të këtij edicioni nga juria profesionale, të cilën do ta bëjmë të ditur pak më vonë. Fituesit do të shpërblehen me çmime të ndryshme, por kësaj radhe për vendin e parë, ojo që Defco Production do të ndajë shpërblimin monetar me vlerë prej 500 euro.
Ndërsa për vendin e dytë dhe të tretë do të ketë shpërblime nga produksioni Defco Production. Të gjitha këngët pjesëmarrëse dhe konkuruese do të shoqërohen nga Teen Fest Band me arrangjime të punuara nga Defrim Beluli, ku gjithashtu është udhëheqës artistik. Tani, ju ftoj t'i dëgjojmë tri këngët e para pjesëmarrëse, të cilat janë Olta Selimi, Vajza e Babait, Urata Gashi, Pamundur, dhe Agnes Sejdiu, E Shikoj. Dëgjëm të këndshëm. Gjitha grave dhe vajzave të dërnuara, edhe faleminderit që keni ardhur dhe shpresoj që ju ka pëlqyer shumë. Do ia kjo jetë më vrisë.
Bashku dëgjuam tri këngë shumë të bukra me interpretime të jashtëzakonshme që na dhanë emocion dhe një herë t'i falenderoj me duar trokitje. Vazhdojmë tutje edhe me tri këngë të tjera që do i sjellim para nesh. Viola Pira, ajo. Vjollës Osmani, je gjithçka. Dhe Djelza Recepi, ti vlen. Gabon, gabon, prav, gabon e qan
e pishman pak tashni me ja don a është e ma shpirti si rënkan e ndalon nuk pranon loti saj kur fikan lëkura njom për vëllon Ti e vretim kur unë do mba
asje në duar të këty, jam me jotja përjetësisht. Faleminderit kantautor, orkestër e shkëlqyeshme, publik i mrekullueshëm që po jepni një përkraje shumë të fort pjesëmarrësve të cilët po paraqiten në këtë skenë të mrekullueshme. Tani duhet t'i falenderojmë ata që e bën të mundur festivalin. Komuna e Gjilanit. Drejtoria për Kulturini dhe Sport. OJC Defco Production. Skena dhe ndryshimi është realizuar nga kompania Korabi. Mjeshtër zëri Sedat Elshani. Radio Televizionin e Kosovës. Drejtorin e teatrit zotri Ersan Zymberi. Drejtorin e shkollës së muzikës, zotri Kushtrem Jakubi. Në vazhdim të nderuar të praneshëm, është koha që ne të ndjekim tri këngët e tjera që do të performojnë sonte.
Altina Halime në heshtje. Angelina, Too Hard to Love. Si dhe Emda Recepi, Ku Humbe.
ime ishe ti. Lutem, lutem, mu bërher, kem tu plane dhe një her, për qafoj ashtu si dua, e me vetem me rënde mua. Po shtela, un po të kërkoj, por askun nuk po të takoj. Ku më humbe ti? A e din sa keq kam ben, pa ty jetas qen ka jet ku më humbe ti. A e din sa keq kam ben, pa ty jetas qen ka jet ku më humbe ti. Ty po flas, po të tregoj, që mua këtu shumë po më gon. Po shtela, un po të kërkoj, por askun nuk po të takoj. Ku më humbe ti? Faleminderit shumë. Kështu dal nga dal, po i ofrohemi edhe fundit të paraqitjes së kantautorëve. Në vazhdim, radhën e ka të vinë në skenë kantautori nga Shqipëria, Glejvis Leshaj, me këngën Beso, i cili në të gjitha edicionet e Team Festit ka qenë pjesëmarrës, duke na sjellur kreativitet dhe emocione të jashtëzakonshme. Gjithashtu pas ti është kantautoria e fundit, pra si kur që shia mbi tort do të jetë Blerona Regjepi me këngën Shiu. Dëgjim të këndshëm. Kur të jesh bosh, edhe atë herë kur të kesh vdot, beso, ti beso. Edhe atë herë kur të rëzohesh, për sëri në këndo qohesh, beso, ti beso. Më këtuaj, kush është ai njeri që nuk është lënduar, do një herë. Edhe ata që vetëm qeshin, janë lënduar por se shprehin. Beso, beso, beso në fuqin që ti ke, beso në rrugën që ti ndjek. Mos ndrysho, por lufto, lufto për atë që je. Beso në fuqin që ti ke, beso në rrugën që ti ndjek.
të që je Edhe lot gëzimi ke Ti ke, ti ke Mas gjadorën ma shtrëngo Bëli sy dhe më dëgjo Gjeje forcën dhe beso Beso Më thuaj Kush është ai njëri që nuk është të nduaj Do një her Edhe ata që vetëm qeshin Ja lënduar por se shprehin Beso, beso Beso në fuqin që ti ke Beso në rrugën që ti ndjek Mos ndrysho, por lufto Lufto për atë që je Beso në fuqin që ti ke Beso në rrugën që ti ndjek Mos ndrysho, por lufto Më duhet të përshim Thua zoti do më dëgjoj Duan djenë grotësi
Urime të gjithë kantautorëve për performancat briljante që na dhuruan sonte. Tani është koha të zbulojmë antarët e jurisë profesionale të cilët do të përzgjedhin fituesin për edicionin e 4 të Team Festit. Juria është e përbërë nga Shqipe Halili Spahiu, redaktore e muzikës në RTK. Farush Azemi, këngëtar. Drita Kryeziu, profesoresh doktor i artit muzikor në Universitetin Katri Zeka. Tani eftojmë jurin profesionale të tërhiqët për të marrë vendimin në lidhjen me këngën fituese. Përderisa juria të përzgjedh çmimet për pjesëmarrësit e mrekullueshëm që sonte ishin secili më i mirë se tjetri, tani OJQ Defco Production do të ndajë për secilin konkurent nga një çmim në bazë të vlerësimeve që kanë bërë Team Fest Group. Ftojmë drejtorin e festivalit Defrem Behluli që t'i ndajë këto mirënjohje. Debutantja më e mirë, Emda Recepi. Urime, Emda. Kënga hit, Vjollc Osmani. Artisti i preferuar, Glevis Leshaj. Urime, Glevis. Balada më e mirë, Altina Halime. Vokali më i mirë, Viol Pira. Urime, Viola. Performanca më e mirë, Blerona Recepi. Çmimi special Team Fest 4 shkon për Agnesa Sejdiu. Kantautorja më e mirë, Olta Selime. Interpretimi më i mirë, Urata Gashe.
gra më trende, Angelina. Angelina. Si dashmimi i fundit, kompozimi më i mirë, Djellza Rexhepi. Faleminderit shumë. Tani besojmë që juria vetë se ka sjell vlerësimin e tyre për tre vendet e tjera të festivalit, për se cilin vend të vlerësimit nga juria profesionale, ojo që Defco Production ka përgatitur shpërblime të ndryshme. Vendi i tretë do të shpërblehet me një incizim të një coveri në studion Defco Production. Vendi i dytë do të shpërblehet me realizimin e këngës së festivalit në version final në studion Defco Production. Vendi i parë do të shpërblehet me vlerë monetare prej 500 euro. Për jurin ishte shumë e vështirë që të zgjidhëm vetëm 3 çmime, kështu që ata kanë vendosur që çmimin e dytë edhe që çmimin e dytë edhe të tretë ta ndajnë në dy pjesë. Për të ndarë dy vendet e treta, kemi kënaqësinë ta ftojmë në skenë drejtorin e shkollës së muzikës, zotri Kushtrem Jakupi. Atëherë, përderi sot na paraqiten dy çmimet e treta. Unë së pari po du ta shpreh këtë kënaqësinë time, sepse me të vërtet është mirë kur ti shohim nxënësat tonë, sepse shumica prej të pjesëmarrësve sonte ishin nxënësat tonë dhe është mirë sepse po krijohen yjet e estradës dhe të gjithë duhet të jemi të kënaqur edhe ne. Shpresoj edhe që ju keni kalu bukur. Dhe gjithashtu dëshiroj ta falenderoj shumë dëfrimin, sepse me të vërtet ka bërë një punë të mrekullueshme dhe orkestrin kuptohet. Faleminderit. Çmimi i tretë ndahet nga Agnesa Sejdiu dhe Vjolca Osmani. Për të ndarë dy vendet e dyta, ne kemi kënaqësinë ta ftojmë në skenë drejtorin e kulturës, rinisë dhe sportit, zotri Kushtrem Zeqire. Atëherë unë i falenderoj dhe i përgëzoj gjithë pjesëmarrësit. Gjithë ishin të mrekullueshëm, por gara e donë atëherë me i vendosë gara ka çmimin, faktikisht, dhe çmimin e dytë ndajnë Viola Pira dhe Urata Gashi. Të ndarë vendin e parë, ne kemi kënaqësinë të ftojmë në skenë kryetarin e komunës së Gjilanit, zotri Alban Hyseni.
Përshëndetje gjithve, po shpresoj që edhe ju sikur se gjithë ne po shpresoj keni kalu mirë. Është jashtëzakonisht me vlerë një festival që jepet mundësi artistëve të ri. Këtu tash një diskutim të shkurtër që e kishim, gjeneratat e reja e dinë se çfarë kanë kalu vetë. Prandaj edhe mundohen që të punojnë për të rit, për artisterie, po përkëzoj edhe një profesorin për punën që e ka bërë dhe gjithë juve që i keni ndihmuar të asistuar në organizim. Atëherë unë nuk është jam njohës shumë i madh i artit përgjithsisht, ndoshta edhe i muzikës, po megjithatë këtu po më duket që pajtohem edhe unë shumë me jurinë. E kam ndjerë edhe kënaqësinë që para juve të ftoj fituesin e çmimit të parë, Klejvis Leshaj. Akoma s'kemi mbaru, prit, edhe pa. Faleminderit shumë, ju falenderoj nga zemra profesor Defrin Belulin për gjithë këtë spektakël, për mundësinë e artë. Ju falenderoj shumë pjesëtarëve të rinj edhe për vlerësimin. Ndihem shumë i vlerësuar, është viti jemi 4 që vin Gjilan, edhe e 4-ta e zjarta. Faleminderit shumë, e vlerësoj shumë. Faleminderit. Urime të gjithë pjesëmarrësve, faleminderit të gjithë bashkëpunëtorët që kontribuan që të realizohet festivali dhe tani ftojmë, tani më veç është Glevisi këto, fituesi edicionit të 4 të Team Festit që të performoj edhe njëherë para jush këngën fituese. Ne ju përshëndesim dhe shihemi në Team Fest 5. Të jesh bosh edhe atë her kur të kesh ftoht beso ti beso edhe atë her kur të rëzohesh për sëri në këm do qohesh beso ti beso më thuaj kush është ai njeri që nuk është lënduar do një vetëm qeshin janë lënduar por se shprehin beso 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 në fuqin që ti ke beso në rrugën që ti ndje mos ndrysho por lufto lufto për atë që je beso në fuqin që ti ke beso në rrugën që ti ndje mos ndrysho dorën ma shtrëngo mbylli sytë dhe më dëgjo gjeje forcën dhe beso beso më thuaj kush është ai njeri që nuk është lënduar do një her edhe ata që vetëm qeshin janë lënduar por se shprehin beso Luftă, luftă
në rrugën që t'indjek Mos ndrysho, por lufto, lufto për atë që je Beso në fuqin që ti ke Beso në rrugën që t'indjek Mos ndrysho, por lufto, lufto për atë që je Besonit e vetja. Faleminderit.